dhe nuk është mirë kur ndonjëherë problemet ose dinamika zmadhohen sepse japin një perceptim të gabuar. Pasi rendi përveç se ka të bëjë me masat tona, me sigurinë, ka të bëjë me perceptimin e publikut. Normalisht Elbasanin nuk e quajmë një qark ose një qytet që nuk ka siguri, është si ka siguri, realisht ka pas disa probleme, disa ngjarje, për cilat ne po merremi dhe shumë shpejt do zbardhen, dhe në vazhdimësi do merremi, kryesoria e punës të parandalojmë ngjarjet e mundshme kriminale, të cilat cënojnë sigurinë e qytetit të Elbasanit dhe më gjerë në qark, por edhe për të goditur ato ngjarje të mbashme të cilat kanë ngelur pautorët. Por më garantoj që siguria është siguri normale, policia ka në kontroll situatën, pavarësisht se ka pas disa ngjarje të cilat patën atë impaktin e vet, po edhe perceptimi mediatik bëri efektin e vet negativ.